pozitive që ne zgjodhëm për këtë të hënë që t'ju shkojë dhe java bukur e mirë, e mbarë, të jetë javë pozitive plot e për plot. Unë di që një pjesë e mirë e sekret, domethënë gjithë sekreti qëndron tek ju, nëse doni që hëna të jetë dita juaj më e bukur, e marta, kështu e gjithë ditët pasuse dhe vijuse, por një pjesë e mirë e sekreti qëndron edhe te playlista javore që ti zgjedh. Domethënë në rast se dëgjon këngë dram, por për ta marrët mos pretendosh do jesh i lumtur edhe në paqe dhe i qetë, përkundrazi. Në rast se fillon të dëgjon këngë të këndshme me pozitivitet apo shikon formate që sigurisht cilin pozitivitet dhe sportivitet si FunDay për shembull, java do shkojë shumë mirë dhe shumë mbar për këtë ne mund të vëmë edhe bast madje. Mirë se erdhët në FunDay edhe për këtë javë. Uroj shumë që të ketë kaluar bukur shumë fundjava juaj, se temperatura ka qenë favorin tonë, vlen të kësoj diell ka patur më bukur se kaq s'ka. Unë kam patur një fundjavë le të themi të qetë, të këndshme dhe të lezetshme madje. Shumë e veprimtari, si hippie style, apo me zjarre, apo duke parë ryjet e ku dëgjon se çfarë po jam kënaqur. Kjo është e rëndësishme dhe sa bukur të jetë fundjava, aq më i karikuar ti vjen për javën. Nuk e di sa nga ju kanë dëgjuar në radio djenjë, me për shembull, në orën 10 mëngjesit, teksa po lëvizni në vend bregdetar, pse jo, apo edhe po ktheheshin por në Tiranë, në 10 mëngjesit ne kemi dëgjuar së bashku 10 këngët më të mira shqiptare nga vendi 10 tek vendi i parë në In Radio 105.7. Çka do të thotë ju mund të votoni edhe në momentin që ne po flasim për këngën tuaj të preferuar, se çfarë ka ndodhur gjatë fundjavës, po mendoj në rrjetin e showbizit, të dallavet, dhe zbulojmë pak më vonë, do flasim edhe për lajmet e fundjavës. Do të kemi një hello funk ku na përshëndesin dy balerinat, domethënë njëra prej tyre është balerinë e teatrit operës dhe baletit dhe trupës baletit qendrore dhe principale, tjetra është ka qenë balerinë e Dancing with the Stars, por që tani më jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gocat ta kam përshëndetur nga Amerika madje, do ta shohim pak më vonë se për kë bëhet fjalë konkretisht. Do flasim për temën e pyetje në Facebook, një hot of the day na rikthehen të bukurin që ka sërë shumë zemra vajzar si John Mayer për shembull. Do flasim për Drake dhe për lidhjen e tij të re të mundshme me një 19 vjeçare, po bëni sikur këto nuk e dëgjuat. Do flasim për 5 puthjet më të zhurmshme dhe më të përfolura skenike. Domethënë askush nuk ka qenë pro këtyre puthjeve, po të gjithë i kanë folur dhe te i folur këto të fundit. Një cover song nga Boris Avenue dhe do të vijë edhe arsyeja se pse u ndan prej vërteti kësaj herë Kylie edhe Tyga, kush është arsyeja e kësaj ndarje, do ta diskutojmë pak më vonë. Shikoni që kemi shumë gjëra të lezetshme, sigurisht edhe muzikën tuaj të preferuar. E nisim me shumë ritëm, është Jason Derulo me Swala dhe filluam. Me ditë e kam, një ditë fishkollej mirë, një ditë pastaj jam katastrofë. Ti mjafton se e dim që fishkollej më mirë se unë si e njërë, su s'folën fare. Mirë, si shkoj fundjava? Dukeni, më intereson shumë që t'jeni në top form. Okej, gëzuar ditëlindjen kushdo që feston dhe kushdo që ka festuar përgjatë kësaj fundjavë, uroj që të keni kaluar shumë bukur ditën tuaj më speciale të vitit, që është definitivisht kjo e ditëlindjes, por jo vetëm kaq. Është shumë e rëndësishme që çdo ditë kemi një arsye tematik për të festuar. Tani dihet që unë jam e shkurtër dhe çdo fustan i gjatë më vjen shumë i gjatë dhe të lutem shumë jo parakalips, duke sikur kam marr perden e shtëpisë edhe dhe kam sajuar disi. Gjithsesi, gëzuar kushdo që feston jo vetëm ditëlindje, po mund të kenë ndaj përjetor apo një festë të njeriu tuaj të dashur, sikundër sot që s'e mbaj mend fare sa është data, po çrënci ka kjo, ne do të flasim edhe personazhe të famshëm që gjithashtu kanë festuar përgjatë kësaj fundjave, po festojnë edhe sot dhe kanë nisë javën me shumë pozitivitet dhe dashuri, se janë më të përvelurit e ditës. Definitivisht pritje të rahatohem se më çmendi ky fustani. Të shtunën ka festuar Matthew Hillier, 28 vjeç, është vokalist një ndër bandave më interesante sa i takon këtij target grupi apo këtij zhanri muzikor, po flasim për 1975. Të dielën ka festuar ajo që nuk qesh kur, pothuajse është shumë e vështirë që në Google të shkruash Christian Stewart dhe të gjesh minimalisht një foto ku është paktën kështu, se për të qeshur, si të qeshim në tjerë, s'bëhet fjalë njërë. Christian Stewart ka festuar aktoria e famshme 27 vjetore në ditën e diel, një tjetër aktore po shumë e njohur dhe e dashur në Hollywood është Leighton Meester, 31 vjeç, ka festuar, një stilist që t-shirtet apo prodhimet e tij gjenden gjithandej në mbar botën, siç është Marc Jacobs, feston 54 vjetorin. Ditën e sotme është Shay Mitchell, aktore e njohur shumë në serialin e famshëm Pretty Little Liars, 30 vjetorin ditën e sotme, kështu gëzuar kushdo që feston. Ne do të ndalojmë tani tek the 1975. Dini tani më
më që ne çdo të hënë kemi kështu taksative sjellim edhe një video të bërë nga personazhe të showbizit shqiptar që mund të jenë të kinematografisë, muzikës, të baletit, etj, artistë në fund të ditës. Që zgjedhin të bëjnë një video amator ashtu kur kanë shpenzuar fundjavën e tyre në rastin më konkret apo kudo ku kanë lëvizur, shtitur dhe bredhur. Edhe me një xhirim shumë amator ku shpeshherë ka probleme me pamjen, shpeshherë ka probleme me zërin, por për sa kohë kjo bëhet me smartphone. Më rëndësi është ideja ku synojmë që t'ju urojmë një javë të mbarë dhe augur të mbarë të jenë këto personazhe për gjithë ju. Ndryshe në ditën e sotme ose ato që do të jenë, nuk e di, auguri i mbarë për ju për fundjavën, janë dy vajza që ne i shohim shpeshherë të kërcejnë. Mbase më popullor janë bërë si dy balerinat e Dancing with the Stars. Njëra prej tyre është një ndër balerinat më të mira, pa diskutim më seksi që kemi në trupën e baletit, ato më të rëndësishme në shqiptare, është Isida tjetër është Adela, e njohur edhe për veshjet e saj shumë të bukura edhe për blogun që kanë në Instagramin. Gocat kanë qenë në New York teksa kanë bërë video për të përshëndetur gjithë fansat edhe gjithë fan lover, ato që ndjekin edhe FunDay. Ne do ta shohim tani, është Isida që unë e dua sa bota dhe Adele shohim. Përshëndesim të gjithë fansat e FunDay këtu nga New York City. Përshëndesim nga New York, ju sport, ju urojmë një javë të mbarë të fansave dhe ju duam shpërndje. Fatma! I love you, Fatma! Tani as që diskutohet që java do shkoj shumë mbarë kur shes goca kaq të bukur në një video, dash vetëm në qytet, po kaq të bukur edhe të zhurmshëm. Ne do të sillim një tjetër këngë tani, do të kthehemi për pak me shumë gjëra interesante. Tani është kjo pjesa e dallavereve, ku do merrim pak mesazhe themet që kanë ndodhur përdallë në showbiz gjatë fundjavës. Unë kështu si e utuar të thënë, pas kam harruar fare që kemi edhe një palë strisha sensuale. Gjithsesi, e lidh vetëm me pjesën se në Tv ju mund të gjeni gjithë lajmet e mundshme, domethënë për personazhet e famshëm të showbizit shqiptar, po dhe aty tuaj, çfarë ndodh me këto pashethemet etj, i keni të mirë pastruar dhe në Tv në webin ton. Po mund të jeni me ne në çdo rrjet mundshëm social, sikundër dhe strishat aty sipër të ndihmojnë për këtë. Noizi na pas kërkësh organizuar një festë private që duket për mbesën e tij, edhe normalisht me siguri ka çfarë snapin për t'i treguar për një vjetori në mbesë që ne urojmë dhe 100 vite të tjera mbesës së Noizit. Futbollisti i njohur portier, me sa di unë, Alban Hoxha, ka folur për herë të parë për momentet e tij të vështira që ka kaluar pas humbjes së bashkëshortes. Ka pohuar që ka njerëz afër, po jo njerëz të caktuar për t'i prezantuar para të birit si gruan e tij. Vlen të theksohet që po flitet shumë të kohët e fundit për një marrëdhënie midis tij edhe Çiletës, herë e pranuar, e konfirmuar, herë e lënë kështu si hipotetike, të tjerë. Gjithashtu Getinjo pas ka bërë një deklaratë fuqishme ku ka thënë tamam kam fjetur me disa femra të showbizit. O lum si këto ku i gjejnë të femrat të showbizit të burit. Preferon të mos i bëj emrat publik, të nuk tregoj asnjë emër, unë jetoj. Shumë shpejt era do silli remixin e këngës, po si ka zgjedhur për këtë ne nuk e di, kush e pritet të zbulohet. Ardia Mbujupi do të vi me album në fund i titulluar Melodia, në datën 14 duke do nxjerrë një stërkëngë që jetë në bashkëpunim dhe me Mohombin, që këndonte një Coconut Tree e të tjerë. Edhe Tuna, duke të kemi dhe një foto për Tunën, ka bombarduar rrjetet sociale me fotosesionin e fundit, është ditët e fundit të Shtatzanisë dhe kështu i ka përshëndetur fansat edhe adoruesit e saj me një fotosesion të tillë shumë bukur që është pritur shumë pozitivisht sidomos nga ato që duan Tunën. Ne urojmë lindje sa më të mbarë dhe të lehtë edhe të këndshme për Tunën. Do të jetë ndani një ndër artistët më kontrovers që kemi parë, madje arrin që deri në këtë faqe në koncertet e saj ngrete bluzën përpara fansëve për t'ju lënë të shohin diçka më shumë. Po flas për Tovelo. Súbeme la radio que está mi canción, siente el bajo que va subiendo, tráeme el alcohol que quita el dolor, vamos a juntar la luna y el sol. Tani, do shkojmë në Facebook, ku falenderoj shumë gjithë atyre që kanë dhënë pak fare kohë rrjetet sociale për ta komentuar dhe në Facebook, po flitet për gabimin që keni bërë në stil. Se ndodh për shembull që ti mësoj gjithë jetën me flokë gjata dhe e ke shumë problem, ti presësh flokët një moment që pret nuk të shkojnë fare ose baluket janë shumë këtu problematike, pret baluket ti, pastaj të marrin drejtime të paditura. Edhe ti stresohesh, thua pse ndryshova në stil, ose nga gjinset e grisura shkonte këto pantallona serioze me belin lart, apo ku dëgjon se çan, ose nuk flej te kjo pjesa serioze.
plotë, nësa kemi kuptuar. Që kush ka qenë gabimi që keni bërë në stilin tuaj, për cilën mund të jeni penduar, apo e keni rregulluar ashtu këtu, është çështje tjetër. Hidhemi dhe lexojmë komentet që kanë bërë të gjithë fan lover, duke falenderuar dhe Xhulio që na e vendosi Enrikën në këtë të hënë. Hedli që komenton gjithmonë dhe ne e puthim shumë, thotë ndihem mirë me veten edhe me stilin që kam. Mariana thotë hello Fatmush, për sa i përket temës, që po i ha gjithë flokët unë. Deri tani nuk kam bërë ndonjë gabim me stilin tim të veshjes, nësa për të ardhmen nuk flas dot, ndoshta edhe mund të bëj. Eni thotë vonojmë shumë për të menduar çfarë të vesh, dhe Eni është e bukur si diell. Murizi Selku thotë deri më sot asnjë si dihet në të ardhmen. Jam okej. Eni Dona thotë deri tani nuk kam bërë ndonjë gabim, jam munduar atë që vesh të përshtatet me stilin tim. Bona thotë gabimi vetëm me stilin tim është që mbas shumë kohësh tu vesh dala para pasqyrës dhe s'më shkon, ndërkohë që jam shumë e bukur. Wow, sa më pëlqen. Blerdi thotë Blerdi Ilda Bela, nuk besoj të kem për gabim, jam munduar gjithmonë të dukem bukur. Erisa thotë sa i përket temës jam okej, nuk gaboj. Dritjeta thotë mendoj se ka gabim apo e drejtë nëse vishesh mirë me atë që nëse ndihesh mirë me atë që vesh, atëherë është e duhura. Asnjë gabim gjithmonë jam okej përsa i përket stilit të modës. Ore, po si ta keni nisur në një foto me që se në qenë gjithë okej, ta shohim dhe në tjerët, madje dhe të kopjojmë diçka se jo. Do ndalojmë tani tek një personazh shumë i komentuar, domethënë mjafton një foto në Snap të bëj Enca dhe do të përpiqej gjithmonë. Pash një titull nuk di sa e vërtetë është Enca po hante, nuk e di, për substanca narkotike është përfolur kot. Unë që shpresoj mos ketë asgjë të vërtetë në këtë live. Do të vi tani në produksionin më të fundit të Encës, Love on My Body. Nga një këngë kështu plot me ritëm që ne kemi në sot, shkëm një tjetër që është definitivisht sot më kanë marrë më shtysh edhe me zik po të flasë, më kam që në gjest që i bëj fjalët lëmsh, një mishmash i vërtet. Do shkëm tek një djalë që ka kënduar dashurisë me kitarë, sensitiv, që ka thyrë shumë zemra, që ka qenë i dashur i Katy Perry, që ja ka thyrë edhe kësaj zemrën. E ku dëgjon se çfarë tjetër. Po që është shumë i bukur, një është shumë i bukur dhe kjo është muhabeti vdes kështu. Është John Mayer, i cili rikthehet pas shumë kohësh në tregun muzikor, është këngëtar i njohur amerikan dhe shumë i dashur sidomos për vajzat. E ka provuar veten vitet e fundit në shumë sfera artistike, si dhe në atë të moderimit apo të prezantimit, ku vlen tekstohet ja ka dalë shumë mirë. Është i njohur shumë madje edhe për lidhjen disa vjeçare të Katy Perry dhe vlen tekstohet edhe kënga që ka bërë tani që thotë Still Feel Like Your Man, akoma më duket sikur jam burriot me për shembull nëse e përkthej. Kritikët e kanë lidhur deri diku me Katy Perry duke menduar që është një dedikim për të, po ka i problem me këto që bëjnë të, domethënë, ju bëhet një marrëdhënie e famshme këtyre këngëtarëve. Dhe ja taksin gjithë këngët që bëjnë sikur i ka për atë. Kështu ndodh edhe me John Mayer. Singli debutues i albumit është ky që ne do sjellim tani, i cili ka marrë shumë kritika pozitive deri tani, duke komentuar që kjo është një muzikë e vërtetë dhe kjo është një muzikë e mirë, për të cilën ne provuajmë shumë kohë të fundit, kështu që le ta sjellim tani, është Hot of the Day. State of mind, learn to sing inside the Lord's house, but stop the age of 9. I forget when I get awards now, the wave I had to ride, the paving stones I played upon that kept me on the grind. I ka bërë pothuajse gjitha në albumin e tij të fundit të sfira, po interesante është që me gjithë se stilin ka goditur shemi, kjo është realisht gjë e mirë. Jemi tek këto studime tani, edhe shpesh herë ne dëgjojmë që amë lene se më ka zili ose e kam zili ose na kanë zili etj. Është bërë një studim të fundmi ku referuar shenjës së horoskopit, tregojnë se për çfarë konkretisht duhet të kemi zili dashit, Luani, Virgjëreshës, Akrepit, Ujorit etj. Kështu që hajde shohim se më duket interesant shumë. Dashit, ju nuk keni frikë ose të paktën ju nuk lejoni frikën t'ju ndaloj për gjëra që ju doni, që do të thotë për këtë njerëzit ju kanë shumë për shumë zili. Edhe fakti që jeni shumë energjik. Demi, ju thyeni rregullat, njerëzit ju kanë zili se ju i thyeni rregullat. Binjakët thotë, ju keni ide geniale dhe keni aftësi të bëni atë që të ndodh. Akrep Gaforia, njerëzit ju kanë zili për mënyrën se si dashuroni partnerin tuaj në një marrëdhënie, lumë si Gaforia. Luani, ju nuk jeni dikush me cilin të tjerët mund të abuzojnë apo të përfitojnë. Virgjëreshën e kemi zili sepse gjenë zgjedhje për çdo problem edhe kur nuk munden. Peshorën e kemi zili se është simpatike dhe shumë social, dhe në lidh marrëdhënie me çdo. Akrepin e kemi zili, domethënë sepse kanë qëllime për të patur zili, fokusi kalon për të imagjinueshmes, janë më të vendosur për të bërë diçka dhe nuk ka mundësi që të dështojnë. Wow.
Brit t'japi, do që nuk ishni dorë asnjëherë dhe për këtë arsye njerëzit kanë zili. Ujori, keni mënyrat tuaja plotësisht unike për të parë botën, domethënë botën tuaj komplet. Shikoni gjërat në mënyrë tjetër duke u përpjekur të ndryshoni apo të sjellë risi. Peshqi, ju imagjinoni njerëzit me aftësinë tuaj kreative, jeni tepër inteligjent. Ja pra kam thënë peshqit janë gjithmonë kështu si kreativ, si të ëmbël, si suit, dhe më habisin në çdo studim të mundshëm. Do të kalojmë tani tek një band me vajza që janë, duke janë patriote me Shiran, Little Mix shumë tani. Kjo është kënga e fundit e Drake, edhe kjo që do të them tani është e dashura e fundit e Drake, se kështu po i numërojmë të dashurat e tij që po i numërojmë këngët. Që ati unë të duket gangster lik, për mua nuk është të duket gjë e mirë. Tani, konkretisht, kemi zbuluar në dashurën e fundit të Drake, që Drake është 30 vjeç, kam ide, 30 vjeç, ndërkohë kjo është vetëm 19 vjeç, paçka se nuk duket ashtu. Unë them ti plasim ato foto do sigi një herë dhe për foto dhe them informacionin, ja kush është dashura e fundit e Drake, e cila po bën namin vërdall. Ka qenë më saktë pjesë e albumit të tij mjaft popularizuar, që ishte More Life, por e për i njohur me zërin e tij të mahnitshëm, duke tashmë ka bashkuar forcën me këngëtaren britanike Joria Smith. Kjo pasi raportohet që kjo e fundit i ka vjedhur edhe zemrën këngëtarit kanadez. Kanë hedhur hapat e parë drejt një raporti të veçantë, janë parashtritur në një lokal për blerje mbretësirash. Ajo është një vajzë shumë e talentuar, ka qenë 11 vjeç që ka shkruar këngë të tjera. Ka pasur prodhime të saj muzikore, babai i saj është një këngëtar shumë i njohur britanik, por nuk ka patur famën ose ndryshe popularitetin që mund t'i jap lidhja e Drake, që si duket ka filluar t'ja jap deri më tani lidhja që ka me Drake. Mbase bëjnë në një këngë bashkë, se të gjitha të dashur këtë thjesht na i nxjerrin bashkëpunëtore në fund të ditës, mund të jetë edhe kjo një version tjetër i historisë, po mua simpatike më duket dhe përpos diferencës së madhe në moshë, ato duken këndshëm me njëri tjetrin. Ne do ta sillim tani Drake, megjithëse këtë frutin e pasionit që dëgjojmë në sfond nuk e kemi akoma me klip, do shijojmë një tjetër këngë të tillë. Me që se folëm për John Mayer dhe aty këtu përmendëm pak edhe Katy Perryn për një marrëdhënie dashurie të famshme që kanë patur me njëri tjetrin. Do ta flasim prap Katy Perryn për dytën herë sot, u bë Katy Perry si Kardashian që përmendet çdo ditë në FunDay. Kjo e fundit tani do të flasim jo më për marrëdhënie dashurie të ndërprerura e përfunduara, por për një këngë, edhe këngë që edhe riktheu në tregun muzikor, Change to the Rhythm ndryshe. Do ta sillim tani në fakt një version shumë interesant cover. Unë kam thënë ne shpesh e trajtojmë këtu në FunDay që boysave ju janë më të mirët në këtë fushë. Dhe kjo thuhet kështu si fakt, jo si diskutim. Kanë sjellë këngën e fundit Katy Perry në versionin e tyre shumë të këndshëm. Do të thonë, unë nuk e kisha menduar kur si version balad, po për këtë të bint Boys Avenue. Përpara se ne të shohim një version shumë ndryshe dhe shumë të ëmbël dhe shumë sweet, një këngë që nuk është e tillë, nuk është fare balad, do të shohim pak atë emailin poshtë, se e kam shumë fiksim unë, se mezi edhe mezi shoh nga lart, por gjithsesi FunDay @tvpikal, ja ku është. Ju mund na shkruani e të nisni një cover song që e bëni vetë apo një video fan që doni ta ndani me ne apo çfarë ju do zemra tjetër për ta bërë pastaj pjesë të FunDay. Do të bëjmë tani pjesë të FunDay Boys Avenue me këngën e fundit të Katy Perry. Kemi një top 5 shumë interesant tani, janë personazhe që janë puthur në formate të ndryshme televizive. Nuk kanë lidhje fare me njëri tjetrin këto personazhe, kanë dhuruar kështu puthje që kanë bërë zhurmë madhe mediatike, po që njerëzit kanë folur keq për këto fundit dhe nuk janë suportuar si puthje, pavarësisht zhurmës apo reklamës që quhet tani më në mënyrën e moderuar që kanë bërë njëri tjetrin. Kush janë puthjet më të komentuara ndryshe si skandale, ne i shohim tani. Okej, e para fare do të vi këto dy të çmendurit. Po që unë dua shumë është Tv të dojë në puntatën e parë të Fix fare, dhurua një puthje që bëri nami lart të poshtë që u komentua edhe nga personazhet e ekranit, po edhe nga njerëz të tjerë, duke marrë parasysh faktin që janë dy aktorë dhe thjesht aktorë, edhe në puthje madje. Është Era Rusi kjo e dyta që mezi duket, e cila në një performancë të saj ka puthur një ndër balerinë të televizionit Klan, një puthje që ka bërë gjithashtu shumë zhurmë mediatike. Për të kaluar tani tek një tjetër personazh është dy vajza që dikur ishin shoqe që u bë nami me puthjen që i dha njëra tjetrës në buzë, Era i Strefit dhe
diferenca, por ajo çfarë ndodhi më vonë ishte edhe një shoqëri e prishur dhe askush nuk kuptua po pse u pusën, po çfarë ndodhi, po pse nuk janë më shoqe etj. Çani pastaj me Blonën kanë bërë nami nuk pajtua, nuk pusën, po dhe kjo e fundit është tjetër skenike, duke marrë parasysh që Çani e ka bërë pak a shumë detyrë shtëpie këtë. Për ta mbyllur kam idenë në fundit fare edhe më e freskët është puthja që i ka bërë rrugë Olta Gixhari duke i dhënë në Your Face Sound Familiar. Një herë së pari është putur me Flaka Gerlani, pastaj u puthe me Batrixën, e ku dëgjon çfarë tjetër, puthje që i keni të shumë komentuar nëpër portale që janë ciltuar ndryshe në edhe skandale që ndodhin për formate televizive. I vetmi që nuk bën fare, po fare skandal muzikë, përkundrazi bën zhurmë dhe muzikë perfekte është The Weeknd e cili tani. Do sqarohem ca muhabete tani se do më thënë, ne kemi një tipar interesant kur ndahet dikush, nuk themi që hajt inshallah me paqe dhe sa më mirë, se cilit ke sukses në jetën e këtij që do filloj, ore ta përjetoj mirë etj, sepse të parë një pse do të përjetosh keq ndarja është mbaroi, do filloj gjë tjetër më e mirë, ne na intereson shumë se kush e la kë, domethënë kjo është kryesorja, se kush e la. Kush e hodhi hapin e parë, po njëjtë ka ndodhur dhe me ndarjen e famshme dhe shumë përfolur të Tigers edhe të Kylie, 19 vjeçare edhe kjo tjetra, edhe është përfolur shumë për ndarjen ky që paketoi gjëra dhe thjesht iku nga shtëpia $9 milion, sa ishte ajo shtëpia vila luksoze e Kylie Jenner. Disa burime të afërta me streetit kanë treguar më në fund se pse u ndan dhe çfarë ndodhi konkretisht. Kylie, që është 19 vjeç, s'është me mend në kokë fare, po fare ka kërkuar Tigers madje i bën edhe presion që ky fundit të jepte një unaz. Jo këtu, po këtu atë unazën, por edhe për të martuar kështu kërkonte që ky tim i ushtonte presionin në farë mënyrë që ky ti propozonte martesë, duke thënë që ose martohu me mua ose më lër. Okej, po të loj, Tiger. Edhe kjo ka qenë arsye pse ka përfunduar marrëdhënia. Duke bërë shumë presion që nuk e ëngri presionin Tajga, Kylie ka mbetur kështu pak fare si vetëm për momentin që ne po flasim. Gjithsesi deri më tani këtu po aludohet arsyeja e ndarjes edhe kush e la kë, gjë e kuptuat, mund të flini të qetë tani më që e morën vesh që Tajga e pas ka lënë edhe jo Kylie. Do të kalojmë tek kënga ku Tajga ishte shumë i dashuruar se e mori dhe videoklip madje Kylie Jenner, e shohim. Please hold your tongue, don't say that. Your fancy car, some people call me bunny. I can treat you like a star, sweet like honey. Ne e tham që shumë shpejt do të vijë versioni remix i këngës, kështu që shohim kë ka zgjuar era për ta bërë remixin. Tani në 17:2.00 se e nisëm javën, është ndërmjet më të vështirë, është pa diskutim më hëna se ti me zi e nis, po kur e nis pastaj u nis edhe gjithë java. Që uroj shumë të jetë mbare e bukur e mirë për gjithë ju. Ato plakat më duket se ikën apo s'kan ikë akoma. Rrugës besoj që janë. Tani, në 17:2.00 një kërkesë kështu si detyrim për caktim është ajo që të komentoni në Facebook-in Tv Albania pyetjen tjetër që ne do të postojmë për të lexuar të nesërmen komentet tuaja këtu në episodin e radhës në FunDay. Po ndër të tjera, në 17:2.00 ne sillim shumë gjëra të këndshme që nga ai orar dhe mandej në Tv Albania, duke nisur me Greenhouse një episod tjetër. Në 18:00 starton dhe takimi i përditshëm i çunave të kuzhinës. Është Indriti, është Alfi, është Krip dhe Piper. Nga e hëna të premte në orën 18:00 i keni çunat me receta shumë të këndshme gatimi që mund t'i bëni dhe ju në shtëpinë tuaj. Pastaj 30 minuta më vonë, sikundër nga e hëna e çdo ditë të javës është i liri me edicionin informativ për të mos humbur ju informoret gjithçkaje. Takimi tjetër i përditshëm për gjithë javës është ai me Rudi dhe Mateo në të rejat në 7 të darkës ose në 19:00 që janë një dashuri shëndet inshallah në të zëgripi. Edhe Geek Room do të vinë orën 8 të darkës dhe All I Want for Christmas është Cine Love sot, do të vinë një film romantik shumë i këndshëm me herën të dashurin në shtëpinë tuaj sot, edhe shikoni këtë filmin, do ju shijoj së tepërmi. Për të kaluar tek një personazh shumë i dashur publikun shqiptar, e kemi parë nga momenti i parë që është lançuar në tregun e muzikës dhe deri më sot vetëm në këngë ritmike, së fundmi me kaçurela shumë ritmike, është Dhurata Dora, e sillim tani në FunDay. U kuptova fare se po shfia tek Tv Albania në Instagram foton e Belës që i pas kanë nxjerrë të gjitha kjo Bela Hadji. Problem është edhe gjithën e ka bërë për revistën Love, domethënë ju bë pak si ves kjo pjesa ku vishet pak më shumë se të duhet, po mirë përsa ka ajo ndihet rehat më këtë fundit le ta bëj. Do të bëjmë shëtitjen e fundit në rrjetet sociale për ditën e sotme. Ne jemi bashkë në gjitha rrjetet e mundshme, kështu që nëse ti frekuenton Facebook-un dhe se doni Instagramin apo është kundërta, apo je nga këto Twitter lover,
Nuk e di, unë duke te kam thënë që unë Twitter zgjidha për të fare dhe se kam ide fare se funksionon. Gjithsesi, ne jemi së bashku në të gjitha rrjetet e mundshme sociale, mjafton të qira miq të bëni pjesë jona. Ndërsa të tjera mund të votoni për këngën tuaj të preferuar shqiptare në intv.al/top 10. Votoni nga hëna në të enjte, keni kohë për të votuar këtë të fundit dhe të premte ne sjellim në pjesën e dytë të FunDay listën e 10 këngëve më të mira shqiptare nga vendi 10 tek vendi i parë. Sikundër edhe të dielën në 10 mëngjesit në 105.7 në In Radio, jam unë aty për të dëgjuar së bashku chartin muzikor të javës nga vendi 10 tek vendi i parë, këngët më të mira, më të suksesshme, më të dashura etj. Duke ju uruar që të kaloni një javë sa më të mbir, të mbar dhe të mirë, si bashkova dy fjalët bashkë. Dihet tani më që hëna është pak dembele si ditë se ne përtojmë të nisim aktivitetet tona të përditshme. Merreni me shumë sportivitet, merreni me shumë dashuri, dhuroni dashuri për ju dhe për njerëzit tuaj. Nëse ju mungon dikush tregoje, nëse ju ka mërzit dikush prap tregoje, nëse ju ka marr malli për dikujt prap tregojeni. Dhuroni dashuri, takojmë nesër mirëpafshim. Let me be a friend, baby, let me in.